Mami im dhe babi yt kanë punuar bashkë te turizmi dhe kishim një fornell dhe ulej aty e trazonte, s'kishte fund trazimi, fillonte në mëngjes e mbaronte në mesditë. Po, do pak përkushtim. Mbasi kemi hedhur langun e qafës dashit tek orizi dhe i kemi lënë të ziejmë, i hedhim, shtojmë rrushin e thatë dhe arrat. Po sa Edhe vlera këto ka. japin lezetin e vet. Duhet Kurse të ziejmë. unë mas vlerat, mikronutrientët. E ti shikon nga ajo anë. Do provojmë kabunin me hurma, e kanë shoqëruar me hurma. Çfarë aroma. Rafsh. Mirë se erdhët. Mirë se të gjeta, unë jam, vazhdoj të jem sallakse, si e vogël. Ah, shumë mirë, më mirë. Nuk e di ç'do thotë të jesh një mëngjerash, por e kemi pak fat. Kanella, karafili, rrushi, gjalpi, Mishi. mishi. Dhe imagjino që e kanë gatuar fëmijët. Çfarë dashuria.